si duket i kemi ndruar pak pozicione tani, me që unë kam dalë në vendin tënë, dërsa ti në vendin tim, çfarë je duke fërguar tani në këtë moment, si me që kemi ende në furs? Si ti u nga emisionet e kaluara, që këto janë ato kungullesha që më vetën, tash do të baboj një salat me kungullesha, e kam vut linjën që këtë në... Digjet? Digjet, nos në digjet, jo. Shkrihet. Jo, të shkrihet, mi po të fërgohet. Ne i themi ashtu nga gostivari, që të digjet, ama jo të shkrumohet. Gostivari. Po. Që këtu, deri sa zgjatë të pauza, i kam ngri disa lakme edhe pak karota. Do t'i japin një shije shtes. Mbas i kërkojnë një kohë njëtë. Për përgatitje, po. Për përgatitje, do t'i hudhim me një herë. Po. Në më thënë, kjo do t'jetë ajone... 5 minuta do t'i fërgojmë to... Salata që do t'i kombinojmë me mishin që kemi. Po, salata që nga duhet për salatë. Nisoj si ajo salata tjetër, po vetëm kjo do t'i shije tjetër. Me ajk këto e bëshë dhe kuk dhe me majonesë. Me majonesë. Majonesë, ja ku e kemi majonezin e përfetos. Ashtu pra, ajkën e Alpit, kosin e Alpit. Alpit, pa. Ku e kemi kosin e Alpit. Ja ku e kemi, du me thënë, ja, drejt. E kur jemi tek Alpi, edhe unë këtu kam jogurtin e Alpit, për ëmbëlsirën time do të më duhet kjo. Disa shikues, dhe më thënë, nga ta që nuk patën mundësi të shohin, këtu kam të përzira tre budinka, plukur, sheqer, më varet prej asaj se sa ëmbëlsirë konsumoni ju, disa drecësa të zjera, dhe uj kuptohet, të të gjithë zjem bashk, dhe pas siftohet, më kanë ndihmuar mjeshtri, dhe më thënë, është kujdesur që mos... Po, tëftohet, dhe pastaj i hudhim edhe jogurt. Kësaj pjesës dhe normal futet në frigorifer për tëftohur. Gradualisht e përzijem, kjo të më thënë është jogurt me fruta. E, unë do të shfrytëzoj këtë vakumin kohor. Nuk, iftari nuk do tjetë iftar si kur mos ketë një. Sup. Po, pa sup jo, nuk shkon. Asë se si nuk shkon, ku e kam një enë, do të mbushim me ujtë në dzehë. Në bëjmë përzirje mirë. E kemi në desë që këtë reshëm. Përzirje ishte sot krem of chicken soup. Në me thonë, në misionin e kalonë kishim chicken soup with noodles, do me thonë me fide, sot da të vëjmë një soup të pulës me krem. Edhe drevësa, do me thonë të grimcuara, i hudhim brenda. Me siguri e vërejtët se ajo salata e ftoht me... Ajk, po, dhe me patlijan të zi që e provuam. E bona me speca, po kjo disi ku e lidha, pse, nuk ishte e rasisht me lakna me asit, të dyjat përmbajnë shumë ujë, edhe karota. Do me thonë, mendova se kombinim më i mirë do tjetë kjo. Po, edhe nuk dyshoj ke bërë për zjedhjën e duhur. Po. Mirë po me një amëri, do me thënë të ka jo që e kemi në furt, të shoj jam kureshtare, që të shoj, do me thënë, se si duket. Fikim këtë furën, do të nxjerim kur do të bje punë koha e servimit, është gati. Gjithë shka për lehtësi, du me thënë, sot të ka shkuar. Po. Si qdo ditë? Jo, qdo ditë, kemi paset në një ditë edhe pengesa, ndodhin edhe akcidente. Po, ata e normale në kuzhinë, si dhe mos për ju që qdo ditë keni punë me kuzhinë. Jo, po neve nuk duhet në ndodhin, kjo ka njështë deformohet, do të abëjmë edhe sot, po nëse shkujmë në e përzije mirë supën, deri sa të në fërgohen këto perimet. Perimet. Është një salate shëndechme. Nuk praktikohet të ne, po gjithmonë egziston herë e parë. Për të aprovuar, po. Zonja aprovoni, letë jetë pak ndryshim. Me siguri do të apëlqeni. Nuk dyshoj as pak, me që unë e provova. Këtë salatë, këtë lojtë salatës, nuk mund të them që e kam provuar. Nuk më kam ngrënë, do e provoj sotë. Mirë po ajo që e bërë me patlijan të zi, ishte e mrekullueshme. Këzohën që e ke pëlqy. Po, edhe më shioj shumë, sepse kishte... Kjo është më risia se nuk kam konsumuar hudhër, ndërsa tani edhe ajo kishte hudhër mbrenda. Edhe kësaj do t'i hudhi pak.
Nuk i shmanë kemi hodër, s'mirë që ma kujtove. Tani qëfar duhet të të kujtoj diçka tjetër? Jo, ma mja krypo një hudhe. Vegeta? Hudrën. Vegeta, nuk do t'i hudhi. Jo? Jo. Pak hudra për shjetë mirë. Unë mendova t'ja hudhi si, pri po kësaj do t'i vejmë brenda. Ja, na duhet. Jo ma shumë se një 5-7 minuta. Mos i humbim këto vlerat nutritive. Këto begati, vitaminet që i përmbajnë këto. Se cila zjerje ose fërgimi tepër, do me thonë, shkon disfavor, i humbim vitaminet, po pak sa zbutet. Edhe, për shembull, lakën e ham edhe pa pjek, pa zi, pa si salat, pse mos e ham edhe këtu, edhe karotat i ham, pak për këtë kungulleshën, po edhe kungullesha mundet të hahet gjallë, e dim përbërjen 87% përmban ujë, pjesa tjetër është ka fibra që janë mëset nevojshme, i ka do veti tjera të mira, që kësaj t'ja shtuj, mos haruj atë pjesën që i takon, një copë gjallë, po edhe pak ujë do t'i shtojmë më duket sikur pak e kam. Po, lishon duart ujë në cek. Po, po duart e mija nuk e duon. Vetëm pak, mos digjesh. Që kështu, do t'i shtojmë se u bo tepër e trash. Një ftar duhet pak ma hol, në duhet pak ma tepër lëngjë. E shife, kjo është, thuaj se gati. Do të nëzjerim me një enjë. Të ndihmoj unë nëse duhet. Që, që, që. Edhe fillojmë me përgatitjen e salatës. Do të fillojmë me përgatitjen, do të marrë një enjë matë madhe. Me gjitha të kam qefë të kemë komoditet, kur punoj. Supa është gati. Një dy gjetha dafine që këtu nga mungoj, po kjo supe edhe nuk është pa tjetër. Shifni të ndërruar shikuës, vetëm 5 minuta, si ojo kanga. I kësaj mund të burim pak biber të zi, sa për shije. Zjarin e kam fit, do me thonë veç ta përzije i qëkët, mirë edhe biberin e zi, edhe lirisht mund ta transferojmë këtu, edhe ashtu do të përzijet këtu. Në qërë mund të duhet? Mund ta përzijesh. E ka të kallurin? Po. Si? Po qenë ka mirë, qenë ka kallurin. E tash normal, kushte në rethonat tjera, këtë zonjat mund ta pregadisin edhe para iftarit edhe ta venë frigo letë. Po, për të ftohur. Për të ftohur. Unë do të demonstruj vetëm qarë duhet. Herën e kalume me harova. Më ndihja ashtova majonezin. Majonezin për fetën. Tash do t'ja vej me një herë që mos e haroj. Edhe kjo nuk bon. E pashmongshme është majonezi. Kur jemi të majonezi? Me i miri për fetën. A mund të asish. Se unë i kam predhëtojt edhe. Ah, mirë. Ja rita disi, do t'i vejmë, basi nga duhet një sasi pak më e madhe. E konsideruash me e... Ashtu, pra. Saj, do t'i shtojmë edhe pak senfë. Për shje më të mirë. Një gjys luge sa për shje. Mos ja humbi matë. Vlerën. Edhe atë erën e kungulleshës, me gjitha duhet mbi zotëroje kungullesha. Do të marim krem Alpi. Kja ulli pak, koncetit. A përsisht një soj krejt, një loj si ajo me patlëgjën të zi.
është pasaj, procedure e njëjtë edhe kjo. Procedure e njëjtë, vetëm po kësaj dallojnë. Dallojnë shihet. Kësaj nuk i hudha speca, po i hudha asi. Pak karota, megjithse edhe asaj tjetër mundeshim t'i hudhim karota gjë që e përgatitëm. Të bëj gati qatën. Kur kemi të bëjmë me çeksi sende, çfarë është e përbashkët e tyre? Hopa. Kjo i jep një shije shtes. Edhe një shije dhe është e shëndetshme, mirë po njëkohësisht je i kujdesshëm sa i përket mëmesave dhe këtyre produkteve. Vetëm nuk e teprojmë, se kjo e ka erën e fortë, veçanërisht. Kështu nuk i vjen era kur e grimcoj shif. A nisë ta hetuish këtë erën? Ka erë të fortë edhe nuk don shumë. Nuk don shumë sepse e rëndon edhe vetë ndoshta ndonjë luks nuk e pranon. Përzihen asi. Jo, e pranon çdo luks, nuk ka. Por beso që ka njerëz që kanë problem pak me mëlmesat. Jo ne dy me që ne i duam, po. A shifeni një sallatë mrekullueshme, po me të vërtetë, një sallatë e shijshme. Ta bëjmë pak më ndryshe, ta begatojmë. Edhe kryezën tonë, sidomos ta begatojmë kryezën tonë. Mos kufizohemi vetëm çato që janë përditshme, edhe ushqimi ndonjëherë, edhe ushqimi është ndonjëherë na vjen pak. Kërkon një pjatë? Duhet që kështu një ta nxjerri, po mundet edhe me një asi tjetër do ta nxjerri. Do ta nxjerri me një kështu të vogël. Sa të kenë qasje shikuesit ta, edhe nuk ka nevojë më tepër se kjo, se përmban kalori mjaft, domethënë majonezi, semfi. Mbram, kur e provova, do me thanë atë salatën tjetër, beso që nuk mund të haja më shumë, edhe pse doja, mirë po nuk mund të haja, sepse është pak e... Kjo është vetëm sa për shije. Po. Mësi i hudhëm kopër, edhe... Ja, edhe salata e mrekullueshme, ashtu pra, deri ku jemi me supën? Supa gati, të shohim... Këtë e hekim, këtë gjithë se si do të vejmë frigorifer, letë ftofet, qka bëjmë tash? Mund të servojmë supën, ashtu pra. Edhe duke të ndihmuar dhe me thënë unë me supën, ti vazhdojnë me nxjerrjen e mishit. O, bon. Pap, pap, pap. Është e nxehtë? Nxehtë, që si prej fure delë. Ja të ndërgohë shikues, për ato që janë kyç më vonë në emision. Petëm t'ju themë. Po është ka pire, Sipri është një gulash, po jo gulash i zakonshëm si e bëjmë në të lëngshëm, e bëna me qëllim. Atë nuk dyshoj atë gulashin tjetër, se se cila zonjë e bëna e pregatitën mirë, po provoni, si e të thash, e bëna një kombinim të bif stroganovit, ose sot e stroganovit edhe të gulashit. Pa. Tash në ngelen, veç të servojmë. Besoj që vetë vërtet, kjo nuk ka... Nuk besoj që do të ketë mundësi të dele keqe, me që shihet që është diçka fantastike. Nuk dyshoj as pak. Unë mundova ta bëj më të mirën, më të përgatitshme, më fantastike. Është përgjegjësi shtesë se njerëzit do të lidhen mbas kësaj edhe do të thojnë shif, do të shkojë krejt materiali huq. Ma mirë bani mirë që mos më nemi, thojnë halal i kohë. E tash do të shfrytëzoj rastin, si ka njësë emisioni, komentet janë top, vetëm fjalë miradi e kemi, prej këtu ju falenderoj, është një përkrahje në nëzitë ma tepër, të angazhojme edhe ma tepër, në jetë një kurajo, publikisht ju falenderoj, po, gjithësësi, ka sharpëm pjesa më e pështirë. Po, e dija, sepse e ke purëm. Poshtë, nuk do të duket. Nuk do duket, mirë po do duhet shumë kujdes, se e di që i ke qejf, dhe me thënë, të nëzjerish po. Finalja është, krejt mundi shkon kotë nëse se servojnë. E dija që i ke qejf po, dhe me thënë që të nëzjerish ashtu si shduhet, mos është kjo luga që kërkon? Po, mund që ajo është luga që e kërkoj, tash duhet të ndajnë, dhe me thënë, 4, 6, 8 pjesë më ndalim për i kësaj, po, në basi është iftar, edhe 6 pjesë. Bol janë me që ne pak ka shumë e që rasin vetën tonë sot. Gjithsesi nuk do të del ashtu si që dëshirojmë, po do të mundohim që kështu pjesë të nxjerri. Po, të arruaj atë pire në poshë, kjo sipri, shife si duket.
është diçka me të vërtetë. Me të vërtetë mrekullueshme, meqë edhe copat e mishit, domethënë nuk i bëre të imta. Vendose që as shumë të mdhaja, as shumë të imta. Qashtu. Pak pure, që të vërehet edhe. Se ka pure. Pure, po kombinim. Sikur mishi. Me të vërtetë është një kombinim që e dua. Unë konsumoj domethënë. Edhe pure ne kam qejf, meqë patatet i kam shumë qejf. Mish nuk e kam pas, mirë po më... Ja, falë teje, filova që ta kemë. Shumë bukur duket. Ja, të nërrua shikuas, kjo është masë një aftushëm. Një darkë fantastike. Po, po, një darkë fantastike. Dhe se i kemi pru këto... Mos harojmë tani edhe specat e mbushura me gjatë të Green Product. Një shije që nuk do të pendojni, provojni, me që janë tepër të mira. Janë të mira, janë pikante. Që ty... Si edhe një nanet mirë, të bukur, gjanë, ashtu si ka hi e kësaj. Hajtë e shohë. I kam prej kofshtit tim. Kaqë? Të mjafton? Një matë madhë, e që ashtu një të bukur. I kultivoj vetë, e kam gjetat farën e mirë, janë mes nanës edhe mentës. Edhe i ha me gjithë. Ju preferoj edhe juve, merë një mbjellëni ato që keni kushte mundën edhe në përsaksia. Êshtë një qetësues i mirë, veçën e shpër ato që kanë... Probleme me gjumin. Me gjumin, me kokëdhimjen, për migrenën, me konsumim permanent, do t'ju ndihmon me siguri. Dhe mbaj unë. Po era gjithsesi. Dhe mbaj unë. Osa pjatë bukur, e shishme, njëkosisht me zipres që ta provoj. Unë që jam këtu, ndoshta edhe shikua si që janë pas objektivit kamerës, që na shojnë edhe ta me siguri e ndajnë njëti mendim. Pra të dëruar shikuas, ishte kjo receta e përgatitur nga mjeshtri për iftarin e sonme, të falenderoj dhe të lutë. Falenderit, ishte nder dhe kënaqësi për mu. Kaq, për sonde, shihemi nesër, një agjerim të planuar dhe një iftar të begatshëm.